Redian Raja do të kërkojë në gjykatën e apelit të krimeve të rënda ndryshimin e masës së sigurisë. Përmes avokatit të tij, i arrestuari i vetëm për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja me pasojë dhe vdekjen e shoferit Andi Maloku dhe plagosen e Aleksandër Lahos, vijon të qëndroj deklarimeve se nuk ka lidhje me ngjarjen, ndonse prokuroria ka si provë një gjurmë gishti që u gjet në automjetin e braktisur. Asgjë më shumë se ato që dieshin gjatë seancës masës sigurisë. Kur do të apeloni? Besoj maksimumi ditën e hënë. Që s'ka asnjë lidhje me vendngjarjen, nuk ka asnjë lidhje me gjurmët e sytëve të pretenduara dhe me të gjithë njerëzit përfshirë në këtë histori. Ndërkohë gjatë natës, forcat speciale kanë ushtruar kontrolle në disa banesa të personave që dyshohet se mund të kenë lidhje me atentatin. Shtëpia e një personi me precedent penal është bastisur në Lushnje, ndërsa kontrolle janë ushtruar edhe në disa zona të tjera. Sipas burimeve nga grupi hetimor, nga provat e gjetura në brendësi të automjetit, krahas disa gjurmëve të gishtave, pritet të përfitohen edhe disa profile ADN-je. Pas identifikimit të autorëve të atentatit, hetimet pritet të bëhen edhe më komplekse, për shkak se dyshohet se ata mund të jenë paguar ose shtyrë nga persona të tjerë të interesuar për eliminimin fizik të prokurorit Ndoja, ose për Llum Muarremit, i njohur ndryshe edhe si Rumi i Sukthit.